Zonja dhe zotrinj, ritakohemi bashkë në këtë edicion informativ të orës 14, ku si titull kryesor listoj. Më 25 nëntor, struktura e posaçme antikorrupsion nis punën. Këshilli i lartë i prokurorisë vendosi sot ngritjen dhe funksionimin e kësaj strukture me 8 antar për të plotësuar në një fazë të dytë dhe me 2 antarët e tjerë. Gjykata administrative e apelit rrëzoi ankimimin e avokatit Lulzim Alushaj, i skualifikuar nga gara për krye prokuror nga Këshilli i lartë i prokurorisë, duke i hapur rrugë përfundimit të këtij procesi. Arrestohen 18 punonjës dhe ish zyrtar të kadastrës së Durrësit pasi akuzohen për abuzim me prona, tjetërsuan atë shtetërore në tokë bujqësore, 68.000 metra katror ishin në gjirin e lartës. Bashkimi Evropian pranon shtyrin e afatit të Brexit, por shmang caktimin e një date për të mos i diskutuar orientimet politike të Londrës. Kryeministri Boris Johnson është kundër shtyrjes dhe propozoi mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme më 12 dhjetor. Pas ecurisë së dobët në kampionat, drejtuesit e Tiranës vendosën të largojnë Ardian Memën nga Stoli. Pas zyrtarizimit nga klubi, prete bardheblut emri i pasarësit me alternativat që mund të mungojnë. Dalemi tani më gjerësisht tek lajmet. Këshilli i lartë i prokurorisë rrëzoi skemën 8+2 për ngritjen e SPAK. Struktura që do të merret me hetimin e zyrtarëve të lartë do të nisë punën më 25 nëntor me vetëm 8 antar, ndërsa 2 antarët e tjerë do të përzgjidhen në vijim. Pas përfundimit të mbledhjes, kreu i Këshillit të lartë të prokurorisë Gent Ibrahimi deklaroi se i përket tani kreut të kësaj strukture për të përcaktuar emërimin e prokurorëve të tjerë. Ne, si Këshilli i lartë i prokurorisë, nuk kemi asnjë vendimarrje për organikën e prokurorisë posaçme. Vendimin për dyshemen, pra për numrin minimal të prokurorëve në prokurorinë posaçme e ka marrë Kushtetutë Bërësi. Vendimin për numrin aktual 20, 30, 40 do ta marrë drejtuesi i prokurorisë posaçme në bashkëpunim me Kuvendin. Pra ne kemi bërë llogarinë që bërë në një harku kohor prej 30 ditësh, ne do të marrim gjitha vendimet që janë të nevojshme për emërimin e 8 prokurorëve në SPAK. Këshilli nuk e gjykoi të përshtatshme atë linjë veprimi ku numri 10 i kërkuar si dysheme nga kushtetuta të plotësohet përmes mekanizmit të caktimit të përkohshëm. Ne gjykuam që prokurori i prokurorisë posaçme është ai që emërohet si i tillë përmes një procesi të rregullt. Gjykata e apelit administrativ rrëzoi ankimimin e avokatit Lulzim Alushaj, i cili paditi Këshillin e lartë të prokurorisë pas skualifikimit nga gara për krye prokuror. Alushaj kërkoi nga gjykata anullimin e vendimarrjes së Këshillit të lartë të prokurorisë, kërkesë që u rrëzua nga gjykata. KLP e skualifikoi Alushaj nga gara me argumentin se nuk ishte përvojën e mjaftueshme si jurist prej 15 vitesh. Këshilli gjithashtu caktoi listën përfundimtare me 3 kandidat për prokurorin e përgjithshëm. Në garë janë krye prokuroria e përkohshme Arta Marku, prokurori i krimeve të rënda Ulsian Çela dhe prokuroria e apelit të Tiranës Fatjona Memçaj. Vendimi i gjykatës administrative mbante peng procedurën e përzgjedhjes së krye prokurorit, proces që Këshilli do ta vazhdojë pas bardhjes së vendimit të gjykatës. Në përfundim gjykata pasi vlerësoi në një afat shumë të shkurtër kohë prej 5 minutash vendosi rrëzimin e kërkesës padisë. Nuk jam i zgënjur sepse detyrën time si qytetarit i vendit, por dhe si pjesëmarrës në garë e bëra, këtu mbaron misioni im. Një kërkesë shumë e argumentuar ligjore nga ana juaj që lidhet tek pjesa e padisë, ka të bëjë, ju nuk kërkuat në fakt rikthimi në garë për prokuror të përgjithshëm, por kërkuat të gjithë anullimin e vendimeve që ka marrë Këshilli i lartë i prokurorëve. Pse e bët këtë kërkesë dhe çfarë don të kërkonte avokati Alushaj, i cili ishte i vetmi në garë në krahasim me 3 prokurorë të cilët vinë nga rrata e prokurorëve, dhe a mendoni që ky ishte, ju e quajtur diskriminim në fakt? Në fakt, padia nuk është bërë në cilësinë e avokatit, është bërë në cilësinë e një qytetari, i cili përballet me shkelje ligjore të theksuara, jo shkelje ligjore mbi akte nën ligjore, por shkelje ligjore të ligjit organik që rregullon procedurën, në një procedurë si kjo e zgjedhjes së prokurorit përgjithshëm. Pra, mesazhi që kam dashur që t'i jap qytetarëve të këtij vendi, kam dashur të ritheksoj dhe njëherë të mivizoj që në këtë vend ka akoma njerëz që besojnë te drejtësia, ka akoma njerëz që besojnë te ligji, dhe sigurisht që aplikimi i rregullt i ligjit vjen vetëm duke ankimuar vendimarrjet e administratës publike apo qoftë edhe të gjykatës, sepse sigurisht dhe ky vendim është i formës së prerë, por nuk është i paankimueshëm.
Presim vendimin e zbardhur të gjykatës dhe besoj të hënën do të jemi në gjendje të njoftojmë të 3 kandidatët që të paraqiten për intervistën. Jemi detyruar t'u japim atyre 10 ditë afatit përgatiten, kështu që në rast se të hënën i njoftojmë që të paraqiten, llogariteni vetë se sa do duhet për të përmbushur ky afat 10 ditor dhe pastaj në 1 ose 2 ditë pas intervistave ne do jemi në gjendje të japim kuvendit listën me renditjen e 3 kandidatëve. Kryedemokrati Lulzim Basha deklaroi sot se qëllimi i opozitës është i qartë, zgjedhje të parakohshme vendore dhe parlamentare përmes një reforme gjithëpërfshirëse që garanton proces të lirë dhe të ndershëm. Për opozitën, rruga është e qartë. Është e njëjta rrugë që përshkruhet edhe nga kushtet e Bundestagut. Miratimi i reformës dhe zgjedhje të parakohshme parlamentare me një ditë me zgjedhje kushtetuese vendore ku vota shqiptarëve është e garantuar dhe vullneti shqiptarëve nuk tjetërsohet nga grupet kriminale dhe nga një qeveri e paaft dhe pa vullnet për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme siç është qeveria dhe kryeministri aktual. Zoti Basha, kur thoni për rolin që OSBE mund të luajë për rikthimin e dialogut, po nuk kuptoni që Partia Demokratike do të pranonte që OSBE të jetë ndërmjetëse që ju tulini në një tryezë për reformën zgjedhore me mazhorancën? Jo, nuk është kjo ajo që po them që OSBE-ja vetë ofron këto 3 mundësi. Spari t'i kujtoj Shqipërisë si çdo vendi tjetër antar detyrimet që ka për zgjedhje të lira të ndershme dhe këtë e ka bërë me raportin e Odirit. Së dyti të ofroj ekspertizë dhe këtë e ka bërë dhe shpresoj që do të vazhdoj ta bëj. Dhe së treti që të ndihmoj sa i përket rolit OSBE-s, nuk është vetëm OSBE-ja këtu, janë dhe aktorët e tjerë ndërkombëtar në një dialog të vërtet që të ketë një produkt. Dhe për ne produkti duhet të jetë një reformë zgjedhore e vërtet dhe vullneti politik për ta zbatuar të reformë përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare dhe zgjedhjeve lokale me një ditë sipas përcaktimeve kushtetuese dhe të reformës zgjedhore. Dialog brenda dyrëve të pseudo-parlamentit nuk mund të ketë, sepse është monolog. Nuk ka komision të reformës zgjedhore. Ka një komisariat të Partisë Socialiste dhe të marionetave të Partisë Socialiste në parlamentin ilegjitim të dalë nga zgjedhjet e avdyllajve. Prandaj, le të japim fund kësaj shfaqje. Sekretari i përgjithshëm i OSBE Thomas Greminger bën apel për dialog mes palëve politike duke i dhënë një mesazh të qartë sa i takon hartimit të reformës zgjedhore. Ne mund të ndihmojmë në dialog, por jo të marrim vendime politike, thot Greminger. OSBE mund të bëjë 3 gjëra. E para, ne mund të sjellim ekspertizë ligjore. E dyta, mund të kujtojmë shteteve anëtare, jo vetëm Shqipërisë, por edhe të tjerave, principet dhe angazhimet që kanë marrë përsipër si anëtarë të OSBE-s. Dhe e treta, ne mund të thjeshtojmë dialogun, ne mund të ofrojmë hapësira për dialog. Pra, kjo është ajo se çfarë ne mund të bëjmë. Ajo se çfarë ne nuk mund të bëjmë është që të marrim vendime politike për hapat që duhet ndërmerren për reformën zgjedhore. Megjithatë, ne shpresojmë sigurisht që të merren seriozisht dhe të implementohen rekomandimet. Ne nuk mund të zgjedhim sistemin zgjedhor të cilin ky vend mund të aplikojë. Jam në dieni të idesë për ndarjen e reformës zgjedhore në 2 faza dhe gjithashtu edhe për kundërshtimet ndaj kësaj ideje apo mënyrës se si do të implementohen rekomandimet e Odirit. Ka një diskutim mbi sistemin zgjedhor, por unë mendoj se nuk na takon ne që të përcaktojmë një dialog për këtë çështje. U takon aktorëve politik të vendit. Edhe ish presidenti Alfred Mojsiu këshillon klasën politike që të ulet në dialog për të zgjidhur ngërçin politik. Pavarësisht se mirëpret ndërhyrjen e ndërkombëtarëve, ish kreu i shtetit thotë se zgjidhja duhet të vijë nga brenda. Duke në këto trullira në kuptimin e marrëdhënieve midis forcave politike e politikanëve ndërsi, prapse unë kam bindjen që politikanë shqiptarë do të gjejnë forcën, kohën për të ecur përpara e për të zgjidhur problemet. Këshilla ime duhet ulen pavarësisht politikanë shqiptarë të ulen të bisedojnë për të ardhmen e këtij vendi, për të ardhmen e këtij populli, në mënyrë të veçantë për të ardhmen e rinisë tonë. Shqipërinë do ta bëjmë ne shqiptarët. Miqt tanë sigurisht ta kanë ndihmuar dhe do na ndihmojnë. Po jemi ne ata që duhet bëjmë punën kryesore.
Ndërsa palët politike vjojnë të mbeten të ndarë për reformën zgjedhore. Damian Gjiknuri qëndron ide se bashkëpunimi me opozitën duhet përdorur si urlidhse nga ndërkombëtarët. Në studion e A2 CNN ai thotë se de facto demokratëve jashtë parlamentit ju ofrua bashkëkryetari i tretë i Komisionit të Reformës Zgjedhore, por tashmë duket i tërhequr nga ideja për t'u larguar nga kjo strukturë në kuadër të kompromisit. Qeveri teknike 6 muaj para zgjedhjeve është një duke i veshur kompetenca teknike? Është një çështje kushtetuese dhe jo normale, sepse qeveri teknike nuk ka një histori të mirë në Shqipëri, po mas edhe në shumë vende të tjera të botës. Pjesë e reformimit të administrimit zgjedhor mund të jetë dhe formula e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ne kemi qenë të hapur, po presim propozime nga ekspertët, do mobilizojmë gjitha burimet brenda Komisionit të Reformës Zgjedhore për të marrë kontribute se si mund bëhet ky proces sa më i depolitizuar, do të thotë që edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në një formulë më të depolitizuar nuk është më i kapur. Përveç ides për administratë teknike që ju dha dje, keni sfiduar opozitën jashtëparlamentare pak më herët duke thënë se edhe mund të dorëhiqeni nëse kjo është një kërkesë ose kusht i tyre. Pse nuk e bët një fakt të kryer? Pse do bëj fakt kryer unë kur unë jam përfaqësuesi i një partie politike në një komision bipartizan aty. Nuk e kanë kushtat aq. Ky sebeb. Problemi i vërtetë i tyre është ata nuk njohin parlamentin, nuk njohin Komisionin e Reformës Zgjedhore. Dhe unë thash, nëse unë që nga sebepi që po e kthejmë në kusht, unë jam gati të largohem. Po jo që unë të sakrifikohem për një interes Partisë Demokratike, duke thënë Oreksi vjen duke ngrënë, tiki ky, tiki ai, tiki Ju e quani Oreks, e lëm këtu. Por sekretari për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike Ivi Kaso tha se mazhoranca nuk ka sjellë praktikisht asgjë të re kur thotë se po i qaset opozitës me një ofertë për qeveri gjysmë teknike 6 muaj para zgjedhjeve. Sipas tij është qesharak edhe ndryshimi propozuar për adresimin e problemit serioz të shitblerjes së votës. Forca politike, mazhorancë sot me cila e ktheu në sistem shitblerjen e votës, për këtë mjafton të lexojmë rekomandimet e Odirit për zgjedhjet që kur ka filluar të organizojë kjo mazhorancë, se në çfarë niveli prioritar është ngritur rekomandimi për të marrë masa serioze për të adresuar problemin e shitblerjes së votës. Dhe antarët e tij të kryesisë, të cilët janë kapur me zë dhe me figurë, duke folur me banditët, duke bërë presion policisë, duke bërë presion administratës që të vjedhin dhe të blejnë vota, është qesharake zgjidhja që kryetari i partisë tyre impenjohet solemnisht që nuk jo vetëm ai nuk do ta bëj, por do të ndalojë edhe ata persona pra antarët e kryesisë vetë. Sa serioz është propozimi kaq i akuzave tuaja për një KQZ të kapur? Çësia e tyre nuk është fare serioze. Ishte bashkëkryetari i Komisionit Posaçëm për Reformën Zgjedhore, zoti Gjiknuri, fliste për një gjysmë qeverie teknike, që ka qenë një nga kushtet tuaja, por e vën me një emër tjetër, një kufizim të kompetencave ose rrudhje e kompetencave të administratës publike 6 muaj para zgjedhjeve dhe më shumë pesh për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kufizimi një natyre të ngjashme ekziston tashmë edhe në kodin zgjedhor, duket sikur heqin nga vetja kompetenca që në fakt i kanë dhe i keq përdorin, siç ka thënë dhe raporti i Odirit, pasi nuk ka asnjë zgjidhje të vërtetë për sa i përket kufizimit të kompetencave, abuzimit të resurseve të qeverisë, vërtet në funksion të fushatës elektorale. Cili është varianti juaj edhe për votën e emigrantëve, për votën e diasporës? Ashtu si dhe votimi dhe numërimi elektronik, zgjidhjet teknike të cilit janë në një masë shumë të madhe të dakordsuar, mund të themi rreth 80-90% dhe zgjidhjet teknike të dhëna në tryez kur funksiononte Komisioni i Reformës janë të dakordsuara, është dakordsuar në parim edhe votimi i emigrantëve në momentet kur ky diskutim bëhej serioz, bëhej hapur dhe mbi të gjitha bëhej me asistencën e partnerëve tanë ndërkombëtar në tryez. Vendet të cilat e kanë implementuar këtë sistem prej vitesh kanë akoma shumë aspekte për të perfeksionuar, sidomos kur flasim për numra signifikant emigrantësh të cilët ndodhen jashtë vendit dhe votat e tyre do të ketë një impakt të madh në rezultat. Kemi shprehur dakordsinë tonë që kjo çështje të adresohet, por kemi kërkuar ekspertizën më të mirë teknike, neve jemi për të dhënë zgjidhje të vërteta. Para një viti Partia Socialiste ka tentuar që të bëjë një reformë zgjedhore të njëanshme, të cilën Bundestagu gjerman në kushtet e veta e rrëzon dhe thotë që drafti i njëanshëm i propozuar partnerëve ndërkombëtar është i pamjaftueshëm dhe si i tillë duhet shihet me kontributin e të gjitha forcave politike. 27 zyrtar dhe ish zyrtar të lartë të zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës janë proceduar penalisht në kuadër të grupit të strukturuar kriminal pasi tjetërsonin nëpërmjet falsifikimit dhe rishveteve pronësinë e tokave, kryesisht në gjirin e Lalzit. Mes 18 arrestuarve janë edhe 3 ish drejtorët e zyrës vendore të regjistrimit të pasurive në Durrës. 10 përgjime ambientale, telefonike, filmime dhe ndjeke kanë zbuluar dhe goditur një grup të strukturuar kriminal me objekt të veprimtarisë, tjetërsimin e tokave në bregdetin e gjirit të Lalzit.
Antarë të këtij grupi janë ish drejtues të zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës, ish jurist, ish kryetar komunash, mes të cilëve Ardian Iljazi, Edlira Nova, Ardian Kona, të trekta ish drejtues të zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme dhe Ibrahim Sulejmani, ish kryetari komunës së Ishmit. Aktivitetin kriminal të grupit, si dhe mënyrën e tjetërsimit të pronësisë së tokave, e ka prezantuar për mediat vetë drejtori i policisë së Durrësit. Nga veprimet hetimore të kryera në funksion të procedimit penal numër 531/2019, pas një hetimi proaktiv, duke aplikuar metodat speciale të hetimit, si kryerje përgjimesh telefonike, filmime, përgjime ambientale, vëzhgime, rezultoi se shtetasit e mësipër, në bashkëpunim me njëri tjetrin, në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, kanë tjetërsuar sipërfaqe toke prej 68.000 m2, nga tokë shtetërore pa frut në tokë arë, dhe kanë shpërndar personave të ndryshëm kundrejt përfitimit. Në këtë veprimtari kriminale janë përfshirë ish punonjës të ish komunës Ishëm dhe ish punonjës të zyrës së regjistrimit pasurive paluajtshme Durrës, të cilët duke shpërdoruar detyrën kanë kryer veprime korruptive kundrejt shumave monetare në periudha kohore të ndryshme nga viti 2013 deri në vitin 2018, si dhe kanë ndihmuar pjesëtarë të këtij grupi kriminal duke shfrytzuar të dhëna që dispononin për shkak të detyrës në përfilimin e dokumenteve të falsifikuara. Ndaj të gjithë personave të proceduar, përveç hetimeve për aktivitetin kriminal, ka nisur edhe hetimi pasuror për pronat dhe llogaritë bankare që mund të disponojnë ato ose të afërm apo miq të tyre. Forca të shumta policore kanë ushtruar kontrolle të imtësishme gjatë mesditës së sotme në disa kontejner në portin e Durrësit. Kontrollet kanë qenë të befasishme dhe janë shtrirë edhe në zyrat e administratës së autoritetit portual. Gjatë këtyre kontrolleve janë bllokuar hyrje-daljet nga territori i portit të Durrësit, ndërsa punonjës të administratës nuk janë lejuar të largohen nga vendet e tyre të punës. Nuk ka të dhëna nëse kontrollet kanë qenë në bazë të informacioneve paraprake apo janë për pjesë e kontrolleve rutinë të organizuara nga uniformat blu. Deri më tani nuk ka të dhëna që të jenë gjetur mallra apo lëndë të palishme nga kontrollet e ushtruara. Ish zyrtari i lartë amerikan Christopher Hill inkurajon Shqipërinë të mos dorëzohet para jo së Bashkimit Evropian për negociatat për të vijojë punën. I rikthyer në Tiranë për samitin e paqes për Evropën Juglindore, ish ambasadori amerikan foli edhe për Kosovën dhe situatën në rajon. Në ndryshimin e sistemit në fillim të viteve 90, Christopher Hill ishte diplomati i parë amerikan që erdhi në vendin ton. Mbi 25 vjet më pas ai rikthehet dhe thotë se shumë gjëra në Shqipëri kanë ndryshuar, janë përmirësuar, por ka ende shumë për të bërë. Mosçelja e negociatave është një nga rastet, thotë ish ambasadori, kur mërzia nuk duhet të ndalë punën. Ka një farë zhgënjimi në moshapjen e negociatave në këtë moment. Nuk besoj se zëmërimi është mënyra e duhur për të shkuar përpara. Ato çfarë duhet të përmirësohen janë gjëra të ditura dhe ja vlen të realizohen qofshit ose jo në BE. Ti bëni për veten tuaj. Duhet lënë mënjan zëmërimi dhe t'i përvisheni punës. Si njohës i mirë i gjeopolitikës në Ballkan, ku ka kontribuar dhe si ambasador, Hill u pyet edhe në lidhje me Schengenin ballkanik. Sipas tij, asnjë marrëveshje për qarkullimin e lirë të mallrave dhe të njerëzve nuk mund të nënshkruhet duke penguar marrëveshje të tjera më të mëdha. Lidhur me marrëdhëniet Kosovë-Serbi, diplomati amerikan u shpreh: Ndryshimi i kufive vjen vetëm me pranim të ndërsjellët. Jam i mendimit se ndryshimet e kufive janë teje të rëndësishme dhe nuk mund të bëhen pa një dakordsi të historisë së këtyre kufive dhe se si njerëzit atyre vendeve ndihen. Njerëzit duhet të jenë shumë, por shumë të kujdesshëm në këto çështje. Deklaratat e ambasadorit Hill u bën gjatë konferencës për media që paraprin samitin e paqes për Europën Juglindore 2019, që do të nisë të shtunën në Tiranë. Bashkimi Evropian pranon shtyrjen e afatit të Brexit, por shmang caktimin e një date për të mos diktuar orientimin e politikanëve të Londrës. Kryeministri Boris Johnson është kundër shtyrjes dhe propozoi mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme më 12 vjetor. Bashkimi Evropian pranon kërkesën e Londrës për zgjatje të afatit të Brexit, e megjithatë në takimin mes ambasadorëve të vendeve anëtare nuk u caktua një datë saktë për shkëputjen, për t'i dhënë kohë Parlamentit të përçartë të Londrës të vendosë lidhur me kërkesën e kryeministrit Boris Johnson për zgjedhje të parakohshme.
What I can tell you is that the EU27 have agreed to the principle of an extension. Ajo që mund t'ju them është se 27 vendet anëtare ranë dakord në parim për zgjatjen e afatit dhe do të vazhdojnë punën gjatë ditëve në vazhdim. Në prag të diskutimeve në Bruksel, Johnson, i cili është kundër shtyrjes, u tha ligjvënësve se do t'u jepte më shumë kohë për të debatuar mbi ujdinë e Brexit nëse ata do të mbështesnin mbajtjen e zgjedhjeve në 12 dhjetor. Kam frikë se miqtanë evropian do t'i përgjigjen kërkesës së ligjvënësve për shtyrjen të Brexit. Kësaj e vetmja mënyrë për të bërë përpara është t'i japim kohë deputetëve ta studiojnë ujdinë e mrekullueshme të arritur me Brukselin, por më parë ata duhet të mbështesin mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme në 12 dhjetor. Por shanset që deputetët të mbështesin mbajtjen e zgjedhjeve duken të pasigurta, me laboristët që premtojnë të kthehen në një pengesë. Hiqeni mundësinë e divorcit pa ujdi nga tryeza dhe ne do t'i mbështesim zgjedhjet. Nëse shumica e deputetëve do t'i mbështesin zgjedhjet e parakohshme, ata do të kenë kohë deri në 6 nëntor për të debatuar mbi ujdinë e negociuar nga Johnson. E në fakt, qeveria britanike i sheh zgjedhjet e parakohshme parlamentare si të vetmen alternativë për zgjidhjen e ngërçit të Brexit. Ministri i Financave Sajid Javid i kërkon opozitës që ta mbështesë vendimin e Partisë Konservatore. Ne do të dërgojmë të hënën një mocion në parlament për zgjedhje të përgjithshme dhe nëse laboristët e mbajnë fjalën e tyre, atëherë duhet ta mbështesin këtë thirrje për zgjedhje të parakohshme. Kjo është opozita e parë në historinë e Britanisë që nuk dëshiron zgjedhje të përgjithshme. Por nëse ata nuk i mbështesin thirrjet tona, ne do ta risjellim sërish në parlament mocionin për zgjedhje të përgjithshme. Ne do t'i mbështesim, pasi kemi nevojë për zgjedhje. Duhet të përfundojmë Brexit dhe kemi nevojë që populli britanik të vendos. Si çdo të premte, kolegja Alba Prifti nga CNN Atlanta na informon me disa prej zhvillimeve më të rëndësishme të javës, të ndjekura nga giganti mediatik CNN. Ndjekim raportimin. Presidenti Donald Trump njoftoi mediat të mërkurën se armëpushimi në Siri do të jetë i përhershëm, siç u negociua nga vetë Shtetet e Bashkuara dhe Turqia. Ai kërkoi të tërheqë sanksionet ndaj Ankaras, nëse asgjë që mos na pëlqejë nuk do të ndodhi, tha Trump. Ndërkohë Turqia dhe Rusia bën një ujdim mes tyre për të patrolluar dhe për të mbajtur nën kontroll kufirin midis Sirisë dhe Turqisë. Qeveria e Turqisë informoi administratën time se ata do t'i ndalojnë luftimet dhe ofensivën e tyre në Siri dhe do të bëjnë një marrëveshje armëpushimi të përhershme. Do të jetë në fakt e përhershme. Gjithsesi mund ta shihni me dyshim për kufizimin e fjalës e përhershme në atë pjesë të botës dhe do t'ju mirë kuptojmë, por unë besoj vërtet se do të jetë e përhershme. Protestat në vende të ndryshme të botës gjatë 7 ditëve të fundit nisën me një shkëndijë të vogël. Në Kili ngritja e çmimit të biletave të transportit publik shkaktoi revolt. Në Liban një taksë vën për çdo telefonat të kryer me WhatsApp, ndërsa në Bolivi rezultatet e zgjedhjeve presidenciale. Të gjitha këto u ndeshën me protesta, por duket se këto shkëndija kanë ndezur tashmë zjarre të mëdha dhe kanë hapur rrugë për shprehje të pakënaqësive të popullit ndaj qeverisë. Në Kili të paktën 18 protestues janë vrarë gjatë javës që sapo kaloi. Në kryeqytetin Santiago, policia u përpoq të shpërndante turma duke hedhur gaz lotësjellës dhe kanone uji. Çfarë nisi si protestë kundra rritjeve të çmimit të biletave është zgjeruar në protestë ndaj vështirësive ekonomike të popullit, që presidenti Piñera ju përgjigj me premtime të reja. Libani pa gjithashtu protesta të ashpra në Beirut. Shumë shkolla, banka dhe universitete u mbyllën dhe mijëra qytetar u organizuan në protesta çdo ditë për të paktën një javë. Libani është një nga vendet më të fundit ku protestuesit duan t'i thonë mjaft korrupsionit dhe ekonomisë së fjetër. Izraeli ka hyrë në fazën vazhduese të ndërtimit të një qeverie pasi kryeministri Netanyahu falimentoi për të dytën herë brenda vitit të formonte një koalicion. Kundërshtari i tij në zgjedhjet e përgjithshme, Benny Gantz, ka marrë mandatin nga presidenti Rivlin për të filluar përpjekjet. Atij mungojnë vetëm 7 vota për të formuar mazhorancën. Japonia po celebron kurorëzimin e perandorit të saj të ri, Naruhito. Me 10 lider dhe personalitete të larta shteti morën pjesë në ceremoninë të martës në Tokyo.
duke përfshirë këtu dhe presidentin e shtetit Ilir Meta. Rituali filloi në maj të këtij viti me një event shumë më intim ku perandori i ri zuri vendin e babait të tij, perandorit Akihito. Ceremonia do të përfundojë në 10 nëntor me një paradë madhështore. Është fundi i tetorit dhe festa e Halloweenit po afron. Kjo është e periudha kur përpunuesit më të talentuar të kungujve dalin në pa. Marrim për shembull zotnin që shikoni në ekran. Ky është Justin Ownby dhe ai jeton në Tennessee. Justin jo vetëm rriti këtë kungull 412 kg, por dhe e ktheu në një vark personale. Pas përpunimit dhe nxjerrjes së fareve, ai e transportoi mjetin e tij lundrues më të ri në një pellg. Justin gjithashtu shpreson të mund të kultivojë një kungull me përmasa 1000 pound ose 454 kg. Ndoshta do të ketë më shumë fat vitin tjetër. Tani zyrtare, humbja 3-1 në Ballë zhvullosi largimin e trajnerit Ardian Mema nga Tirana, një rezultat që bëri të paevitueshëm ndryshimin e stol. Pas ditën e së njëjtës, presidenti Halili u takua me Memën duke vendosur modalitetet e divorcit, ndërsa ekipi Bardeblu zhvilloi stërvitjen pa trajner, i drejtuar nga pjesëtarët e stafit teknik Erjon Xhafa dhe Emanuel Egbo. Humbja e tretë në 5 ndeshjet e fundit të kampionatit dhe fakti që Tirana nuk është në krye të renditjes vendosën fatin e Ardian Memës. Largimi është zyrtar dhe tani pritet emërimi i trajnerit të ri, ku kandidat janë Devolli dhe Ahmataj. Rikthimi të titulli kampion pas çerek shekulli ishte vetëm një prej hapave të projektit e Partizani. Pjesa më e rëndësishme për klubin e Kuq ishte infrastruktura e kompleksit të ri, ku përposa ambienteve stërvitore, kryeqytetasi do të kenë edhe stadiumin e tyre. Impianti të ri është kushtuar vëmendje maksimale me punimet që kanë nisur me ritëm të lartë, të inspektuara nga afër edhe nga presidenti Gazmend Demi. Pas vizitës së fundit të drejtuesit të klubit, Partizani ka njoftuar edhe zyrtarisht se ekipi do të nisë të luajë në stadiumin e tij prej fazës së tretë të kampionatit. Kjo pjesë e edicionit nis më 26 janar dhe përfundon më 14 mars. Nëse punimet nuk përfundojnë prej ndeshjes së parë si ekip pritës, më 9 shkurt, afati maksimal që të kuqt kanë është pikërisht dita e verës, kur është programuar dueli ndaj Skënderbeut. Jemi në fund, ju kujtoj takimin me A2 Business, ku do të flitet për fiskalizimin dhe arritjet e deri tanishme të planit kundër informalitetit. E ftuar Aurora Sulçes do jetë drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Delina Ibrahimaj. Çdo gjë nis në orën 14:30, ndaj këtu ndahemi bashkë dhe shikim të këndshëm të programeve në vazhdim.